Mirëmëngjesim, miq të Klan Kosovës. M'lejoni t'ju uroj edhe juve festën e pavarësisë së Kosovës dhe padyshim se edhe në rubrikën Sy të Shtatë do të flasim për festën që festojmë sot. Dhe mysafiri im është sot Jaja Luka. Mirëmëngjesim, mirë se erdhe zoti Luka. Mirëmëngjesim, faleminderit ftesë. Sot ju kemi ftuar në cilësinë organizatorit të dy ekspozitave. Na tregoni për çfarë ekspozita bëhet fjalë, që sigurisht do të hapen sot. Dy ekspozitat hapen sot në rastin e 27 vjetorit të themelimit të shoqatës për kthimin e shqiptarëve, e cila është themeluar para 27 viteve, më saktë më 14 shkurt të vitit 90. Me siguri se shumë pyetje janë parashtruar pse më 14 shkurt, se sot njerëzit po festojnë edhe po mendojnë që ka pas në lidhe eventualisht me Shën Valentinin. Ndërka që drejtimi e shoqatës do të që e drejtoni jo ka të bëjë me diçka jo të mirë. Po, ato deshta t'ju spjegoj, në periudhën e viteve të 90-ta pas suprimimit të autonomisë së Kosovës, filluan disa ndryshime, fillimisht qytetin e Pes, ndryshimi të emrave të rrugëve, domethënë një slavizim komplet i Kosovës. Dhe pak njerëz e dinë që më 14 shkurt vitit 90 ku vendi federativ i Jugosllavisë ka aprovuar një program për kthimin e serbëve, ndarjen e Trojeve, Banesave dhe hapjen e vendeve të reja për serbët. Me qenë se në atë kohë ishte të zhvillu një propagandë, jashtë zakonisht e madhe që sërbet kanë presion për të largu nga Kosova, në fakt ishte e kundërta. Edhe ne e pam të rrugës që në atë periud të kryohet një shoqate që da do të meret me këthimin e sërbet dhe me një farë sensibilizimit të opinionit edhe Jugoslavë po edhe ndërkomtarë për shumë marveshje ndërkomtarët që janë bërë për debimin dhe shpërngulljen e shqiptarëve nga Trojet e Veta. Dihet që programet sërbe që nga Naqërtania e Elia Garashaninit në vitin 1844 për Sërbinë e Madhe, deri te programi i Akademisë së Shkencave të Sërbisë, komplet është dhunë dhe debimi shqiptarëve për një Kosovë po shqiptarë. Po, dhe me fotografitë e gjitha të në ngjarjeve që ju përmendët që në vitet e 90-ta, ju do të hapni sot një ekspozit në orën 19 në muzeon kombëtar. Ekspozita e parë do të hapet në orën 10, kisha me qytë dhe ato ekspozit, ku do të hapet një pano e gjatë 20 metra me fotografitë e egzodit të 99-ës, sepse është një largim debim i mbi 1 milion shqiptarëve, sikur që dihet, nga dhuna dhe represaljet sërbe, dhe kjo është baza kryesore për një padi për gjenocid ndaj okupuesit slav. Po, dhe ekspozita e parë, flasim edhe pak për ekspozitën e parë, në orën 10 sot para Ministrisë së Kulturës, do të thotë, me atë panon e madhe që do të shpalosët para Ministrisë. Aty do të kenë 99 fotografi nga egzodi 99-ës, ndërsa në ora 19 në Muzeun e Kosovës, në bashkëpunim me Muzeun e Kosovës, do të hapet një ekspozit pak ma e zgjerume, dhe unë shpresoj që kjo do të jetë nisma për një ekspozit të përhershme në Muzeun e Kosovës për gjenocidin sërbë në Kosovë. Po, dhe këto janë fotografi në të dyja ekspozitat e autorit Aslan Krasniqit. Po, Aslan Krasniqi është një fotograf që jeton sot në Bruxelles, dhe tani 50 vite merret me fotografinë kryesisht të mërgimit. Po, ekspozita para Ministrisë së Kulturës do t'jetë hapur gjatë gjithë ditës sot, që kanë mundësi ta shohin gjithë ata që kalojnë par sheshëve të Prishtinës. Po, unë kërkoj qytetarët që t'jenë prezent edhe në shesh, po brenda mundësive edhe në Muzeun e Kosovës. Ndërka që në muzej, sot do t'jetë ekspozita hapur? Ekspozita do t'jetë 7 ditë. Po, dhe kjo ekspozita e dytë bëhet në përvjetorin e themelimit të shoqatës, do të thotë. Po, në fakt të dyat, mirë po... Ne kemi deshtë mi rëmbullaksu dy festat tona, me qenë se e kemi edhe sot ditën nënvjetorin e pavarësisë Kosovës, me gjithë se, si kur që e tha dhe kryeministri, Rama shumë zbet. Po, ne... festa shënohet pa prezencën e liderit të juaj të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, po ashtu ish kryeministri Tramush Haradina i kësaj radhe. Po kjo është e treta herë radha, po që kryeministri Haradina nuk është prezent në shënimin e pavarësisë së Kosovës. Po luhen disa lojna, fatkesi është që duhet me ardhë kryeministri Shqipërisë dhe me folë për ish kryeministrin e Kosovës, nërsa institucionet tona i ka kaplu një heshtje, s'po e kuptushme. Po mendoni se nuk kanë bërë mjaft? Me siguri që jo, na që jemi shumë ma afer ish kryeministit Haradinaj,
dime dhe detalje tjera që nuk është bo asa duhet, me siguri që busqeshjet e liderve tonë në Bruxelles mund të kthehen në presion ndaj delegacionit sërb për të anulua ato ndjekje për shumë njerës, nërsa disa njerës tjerë janë hekë nga këto lista, nuk e di si, por në kryt listës e për ndjekurve po mbeti çdo herë ish kryeministri Aradinaj. Po, dhe një vendim për të do të merret në fillim të marsit dhe ju çka prisni? Normalisht që ne presim që kryeministri Aradinaj të kthehet në Kosovë dhe të vazhdoj punën e vetë, se dihet, dikuj pipengon puna e tij dhe angazhimi për shumë gjëra që Kosovën sot po e mundojnë. Dhe po mendojnë për këtë shkak u zgjat kjo? Nuk do të të që nga 4 janari ose 5 nëse nuk gabojmë, mbahet zoti Aradinaj në Francë? Ka shumë konspiracione që njëra ndër ato është edhe futja në parlament në munges të Aradinajt edhe demarkacione, zedinica, që është tjera që tash sa vite për e mundojnë Kosovën. Spo informacion nuk kom të sakt, por prezenca e Zotit Ramush Aradinaj në Kosovë me siguri që është e domosdoshme për të mirën e vendit me siguri, por edhe për familjen, për në rëndë parë për Kosovën. Po, që nga ndalja Zotit Aradinaj në Francë, ju keni organizuar disa treza shkencore, aktivitetet të ndryshme, apritën të tila në ditët në vim? Na jemi me një program në gjeshur për ta përkro Zotin Aradinaj dhe për ta dëshmu edhe opinionit që kriminelet janë Serbi. E qartë. Faleminderit shumë, zoti Jajoa, që ishit prezent këtu në pjesën në programin e mëngjesit dhe këtu informacione që shpalosët për ne dhe të presim edhe vendimin për liderin e juj. I faleminderit juve, shpresojmë që shumë shpejt kryetari Aradinaj do të jetë në Kosovë. Faleminderit edhe njerë. Faleminderit dhe juve për vëmendje, ritakohemi të hënën.